Ai legen mos mos bëj mos thom se për sa i bën për sa sekonda i kap 200.000 lekë. Sa sekonda i kap 200.000 lekë? Për 10 sekonda, pazi. Ose ja për për 1 minutë. Jo, a bëjmë në lojë, ka, Kamila, ikë se të kam qirë, rob të dhe ty, mos më dil më të më bërë reklama, se ta qiva familjen. Mos dil më të më bërë reklama me atë rëpqimin, me atë vllajnë atina 19 vjeçarit, me atë rëpqimin, me atë homoseksualin. Se ti qiva rob në pjellë. Qa the o zemër, kush është, se se ka, se ka pa të tjetër, ma shkruaj dhe herë? Ti qiva rob në pjellë, ty Kamila, kurv, 13 vjeçara, 17 vjeçara, sa je. Ta qiva familjen. Uj femna digjenerume, ju qifsha rob. Ju kam dhënë famë, më ka ngrënë pylla, si ju kam shajt. Kamila është i kurv me zemër, është i kurv. Shqipërie. Një gjë 17 vjeçe. Është i lavir, kara kurva Shqipërie se m- pranojnë mu qi me pleq, një bo thojt, një bje telefon funit, mu vesh mu madh, edhe s'punojnë në fabrika, rroba qepsi. S'kom gjanë me Klevin e çuna, se ne kam shku në Klevi, Klevi. Unë respekt e kam për ta. Se kam asnjë gjë të keqe me dhënë. Hajde mos e fusin ka përse, pak do kjo kari e burr. Se fillon mrapa, e ka të smon. Dhe në burr për i kajnë, se s'do Klevi o burr, a ke parasysh o burr, se Mo të ka respekt për mua tyre. i ka morë gjithë o burr në telefon, nuk do ma shajt kush o burr, se s'do më përzi me të shame. Lene tash njeri s'do në burr, vari kajnë tash. S'ka pa respekt e Jo ka. deri ma shti me zor më shajt, e ka fol me banditin privat, i kanë ashtu i ka thënë mos më shaj një ne. Se shaki se ky arrat kari. Sheiku Durrësit, ti je sheik do thon, je je fare, ti je sheik që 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 keq është. Tani si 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 i bit ta çova lajmin s'ma pranove. Çfarë thot për ty do Jo s'ta thon? pranon ai 500, po botin mbi 500 vet lef s'ta pranon. Po bro, kur i ka 2000 vjet s'ta hap lajmin. Marr kujor saj. Po lene me Valerin e Valera i ka bo bë, i ka bo buz shia rob të po si byth gomari. Ajo Valera. Po shëndet e pak që është me dajnë e vetë po. po. E ta boni famën me dajë o sheik. Uh, do you want a drink, brother? Yes, same, I Po dajnë me famë o sheik. O kar ha bukë i ke qeqë dhe lekë rob, të shkoj vonë. Okay, shout my brother, shout Pa my s'ka brother. marrë këti gresa të më qesh 150 euro ti mu më morëm gojë për audiencë mra po. Rajon të fos ty në live në 2 me të dhënë audiencë. E ke bën e gallaç aty me çata kalamaj që aty në aty në qash ajo, në TikTok një qash ajo. Në pjellë të motrës, qash u dhe azar. O, BD. O, me TV. Follow me o BD, I send my number, bro. Shkojmë privat. Ikë se nuk e keq o gres, po ta marrësh gajon, ka i mi vet live i mi e ca vet, 2000 vet. Nuk Mos është këtë keq, kërfi. Vetë Në në motër je tull, Kozaku ja fut karin, moj që të rritëm ty. Mos kërko më shumë. Koza, Po Kozaku. deshe me mor prap më shumë, ma bo 2000 e kosur, a i dajak nga në njoni që ka famë, është ne. Mos më ship mua ka, se unë jam ka i deklaru, më ka unë si e mes ditës pa e pa se ra live-i. Kërcet grushi që i bën viral në këtë Europë, së kum njëkshin njerëz, ndaloshin në rrugë, thoshin, o ti, je shumë i egër, rrifesh me njerëz, të njohim TikTok. U rob të mot, po që të punë njohin më shumë. Nxjerrin video të urrem indian me rëpshimat. Ka stre, a stresi, tha se tha stresi. Që ka stresi? Stresi apo stres? Nga na shë stres, ja. Stresi non e motër nuk takohet në përveç se në Vlorë. E, e, e shove ti herë, mrapa i kërkove falje. Pse? O ka, po pse të ka dalë që ekran që ashtu, a ke prisha? Qa? Pse të ka dalë që ekran, bjen i dritë? E kam thyer. Gjomit. U ka thyer kamera. A, bro, o rëp të motët e kam bo telefonin, s'kam pas qyme të dërgu, një mujë e ca kam që e kam ble, e kam sakatu, e kam thyë dhe ekranin poshtë. Edhe, edhe unë, grusht atë. Po e kam funit më 17 për Maxin, o kar. Po të më edhe për Max Starit, kam. Bana gabim se e shita që të në Shqipëri, ma bleu njoni e shita 900.000 lekë. A do, herë të mota ky ka rre. Ky është shisha motën ky ju vje hakesh, po lënë më vet më shumë e kanë si ka ky ju rre. rob. Ky O ju rre. Rusemi për zoti. Mirë zemër, va. Po, bje shadi ju ka trot me ty ju rre se ka më shumë zemër. Kush thot? Thot njani më shumë e ka rre se e- i ka rre. Mirë, ma, mirë se me, me edhe na rrejn, edhe mund t'i rrejmë, nuk i di dhe se i punë. Hajde përvonja plago. Hajde përvonja. Pasuria eme 4.000 euro bëj gjithsej unë, si i më i kështu në rezervë. S'më hatoj mu, s'le gjonë. Shyqyr zotit ke gosa ujë që ato marrë me taku, nuk ka që jina të fiju ose të martu ose është atë zonë ose presim në fëmijë në gjonë, ose po le në fëmijë rrugës. A kupton? Se s'më ngel gja pishman. Më ngel pishman në kohë mos ta marr gocën ujë në qafë, ku të jem fiju me ta, të jem martu ose të kem në fëmijë me ta, ose të pres në fëmijë. Aty më ngel pishman, mu thëm pse me shku në burg. Hajde, hajde ju qifsha motrën, hajde provonja fatin. Portokalli, në Portokalli, që ky ka, për, ka, ka shëtit na për Europë. Portogalia, veni më i keq në Europë, vdek familja. Në Portogalli ju ka ardhur portugezi, ju ka vra biznesmeni në Shqipëri. Portugez, që tu i ke me shpatë nënë e motrës, se zak, brazilian, nënë e motrës të të bëjnë copash. Sa që as Spanja, as Belgjika, që tu të pusin, për qa buke. Që ku më keni? Më keni mbi 10 ditë që tu, 2 javë më keni. Me ardh plako vetë ose bini në i tjetër. Me ardh, rëpqima. Allavët i keni plum pushke jo. Me audiencë më të madhe e kam për në Shqipëri e për në Ballkan, mos thome në Europë. Me ardh plako me tregua, kupton se shi qa bëjmë ne me që keti audiencë. Po të lejmë të gjashën. Hajde, hajde. Hajde ju qifsha motrat. Po në Lisbon jam. Asë bi. Sa, bja? Ta mi e ditës një rrota i karit. Ja me janë pak këtë tatuazhe. E njoftën prek.